Ndërsa tani do t'ju prezentojmë një këngë, kënga titullohet Eci Eci, një këngë e cila mjafton që vetëm një herë të dëgjohet dhe më pas veshi do doj që ta dëgjoj përsëri. Është kënga më e re nga Zela Suka, ku detajet më të hollësishme sa i përket këngës në tërsi, doj na tregoj vet këngëtarja Suka, të cilën ne kemi në një lidhje të drejtë për drejtë. Përshëndetje. Përshëndetje. Kënaqësi që të realizojmë këtë bisedë me ju sot dhe të na tregoni më shumë sa i përket kësaj këngë vërtet të bukur të cilën e keni lansuar tash së boni. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Unë dua që t'ju përgëzoj për këtë këngë, po ata rastin që ta dëgjoj dy herë rradhazi para se të hyja në emision dhe më pëlqeu jashtëzakonisht shumë, por përgëzim edhe për zërin që keni fantastik. Na tregoni pak a shumë se çfarë keni trajtuar në këtë këngë. Kënga titullohet Eci Eci. Kënga titullohet Eci Eci, dhe më thënë janë e ka shumë të madhe, bëhet fjalë për një zhvillim të njeriu, njëri që kërkon diçka në jetë, kërkon shansa në jetë, ndërsa është e detyruar të kalosh shtëpinë, vendin që e don, dhe ndoshta edhe migron në një vend tjetër. Është një interpretim që mundet çdo njeri vetë kur ta ndëgjoj këngën, t'ia jep kësaj këngë një interpretimin e vetë, për në përgjësi është dikush që është dikush që donë dhe një jetë ta gjej pak më të lumë të ndosht, ta nuk e di. Unë sam më mirë është ta ndëgjoj se cili dhe t'ja jep interpretimin e vetë. Vërtet po është një këngë ku secili mund ta gjej veten e tij apo saj. Zela, kënga është lansuar tash së vonë dhe besoj se deri më tani keni marrë edhe komente. Si është prit kënga? Kënga është prit me të vërtet shumë më mirë dhe se ku menuane. E di që kënga është shumë e bukur, normal që mua më pëlqen shumë. Teksti më pëlqen shumë. Këtë tekst e ka shkru Anila Vilms, një shkrimtare e Shqipërisë, që është për mua, kam shumë respekt në besoj. Ajo shkru me të vërtet shumë tekst e fantazi, dhe po ta shumë fatë të bashkëpunoj me tonë që ajo më shkru i këtë këngë. I ka shkru disa këngë tjera, po eci, diçka më prekte në zemër dhe thash këto dy pa tjetër ta përfundoj këtë këngë. Këtu në gjurë, edhe gjurëmanë shumë që ditën, shumë një përqenë gjumë, shumë, thonë, qka nuk e kuptojnë asë një fjallë, po i prekin zemër edhe dëshirojnë ta kuptojnë, edhe shumë pyetin tekstin tja qoj, për shemë, ta që kam tekstet edhe në internet, për njerëzit që dëshirojnë t'i lexojnë. Në tri gjumë. Është një tekst vërtet i thellë ashtu, se cili mund që ta përkufizoj në vetën e ti, por Zela, treguat se kush është përkujdesur për tekstin e kësaj këngë, por në tërsi, kush kanë qenë bashkëpunëtorë tuaj? Bashkëpunëtorë, tekstin e ka shkruar si thash unë, Anila Vilms, muzikën edhe komponimin e bëj vetë, unë këtu i kam piano në shtëpi, aty i kam ide, aty shkam edhe i bëj komponimet, pastaj nëse tham këto janë komponimet të bukura, tharas bashkëpunoj me kitarista, me pianista, dhe i tham i luti për bashkëpunim. Këngën Eci një kam bashkëpunu me një kitarist që quhet Lorenz Hoppe, ai dhe ai jeton në Hamburg. Me qenë se po flasim për këngën tash e sa minuta, besoj ju kemi zgjuar kurreshtjen edhe shikuesve, por edhe dëgjuesve tanë, dhe unë do doja që bashkarisht ta dëgjojmë, por edhe ta shohim klipin e kësaj këngë dhe më pas rikthehemi dhe diskutojmë rreth saj. Pra të dashur miq, e dëgjojmë këngën më të re, Eci Eci nga Zela Suka. Eci Eci, s'mon të ndar. Zela, një këngë vërtet e bukur. Sidomos pjesa me atë vajzën e vogël që përshkruan te fëmirin, ku janë bërë këto gjirime? Si kanë shkuar ato më pas? Në Hamburg, afër shtëpisë ku unë banoj. Sa kohë kanë marrë gjirimet? Shumë thjesht, po mjaftojnë. Thjesht, por bukur, gjërat e thjeshta gjithmonë dalin më të mira. Faleminderit shumë. Vërtet bukur, ju përgëzoj. Tani, përveç këngës Eci Eci, ju keni lansuar edhe këngë të tjera, apo jo, si për shambull, ta përmendim njërën prej tyre, Ëndrat, më pas edhe Bar Berlin, e të tjerë. Edhe të tjera. Të gjitha këto këngë? Edhe të gjindë në internet, të gjitha. A, mrekulli.
të gjitha këto tekste këngësh, nëse nuk gaboj, kanë qenë të shkruara më para, po jo? Por më pas e keni stil të lansuara si këngë. Po, këto janë të shkruar, janë shkruar para 10 viteve, po unë nuk kam pas kohë të mirë në me muzikë, se bërë, kam normal, profesionet tjera, normal. Po kohë në fundit, kështu para 2-3 viteve, pata dhe fatin shumë të madhë, të atakoj këtu këtë kitaristin Lorenz Hoppe, se deri tash edhe nuk kam pas atë fatë shumë të mirë me bashkun të kam muzikantë mirë të bashkunon e ta, se nuk, edhe shka dojshë unë nuk më kuptojshën. Oshtë pa problemi madhë, po me këtë Lauren Salta, a e më kuptojnë, shumë bukur se qka kërkova unë për ti, edhe kënda është po shumë shumë bukur, ashtu që shë deshta unë. Zila, ju keni një pasion vërtit të madhë sa i përket muzikës. Jeni një tekst shkruese, kompozitore dhe tani mua edhe këngëtare. Por, ku e gjenë Zela vetën më shumë? Po flasim në këto tri? Vetën si këngëtare, po edhe shkruaj këngë kompozicione, dhe më thonë muzikën, ja shkruaj unë vetë. Përgjësi, muzika në përgjësi më prejkë në zemër. Nuk mujtë të themë se qka është një këngë mirë i duhet një tekst shumë i bukur, po dhe instrumentet duhet jenë ashtu shumë të bukura. Kështu është. E kjo dashuria për muzikën, a ka lindur me ju, apo e keni trashëguar nga dikush? Ndo një familjar, ndo shtë? Të gjithë në familje kanë talent kënojnë, po une, duke që unë mu këj pasionë më kanë ndjek tër jetën, pak ma shumë sa dhe tjertë, nuk më ujtë në lonë, s'kam e lonë po normal, ashtu që të gjithë familja kënojnë. Asa bukur. Ju keni filluar që këto tekste këngësh t'i shkruani edhe që në fëmiri. E kujton atë krijimin tuaj të parë ndoshta tekstin e parë që e keni shkruar për një këngë që ndoshta ke thënë edhe kur ke qenë fëmi, do e lansoj si këngë në të ardhmen? Kam filluar më parë në klasë, në klasë në parë në dishe alo që është normal, në klasë në parë në dhe një alo me shkrumirë. Po e di që kom fillu edhe kom shku vjeshtën e parë. Vjeshtën e parë dhe di tash me nojë si sot ashtë e patën që të dhe në gazetë, që të në në falë një shqipë, që të në gazetë, tash tjona nuk më në... Po, edhe atëherë në të regu drejtë, së më falë si jam pak nërvozë, shqipë nuk e të voli për detë. Po e kjesë për mrekulli. Falimderit shumë, falimderit shumë. Tekstin nuk e kuptoj vetëm, me kujtojt vetëm pak, nështë një fjalli më kujtojt, është kanë, unë dëshiroj të bëm këntare, unë dëshiroj të bëm shkëntare, kam dëshirua të janë gjithë gjë, po një fjalli më kujtojt, unë dëshiroj të bëm shportiste, të luaj me top dhe të kërcej hop. Vëdhëm kjo fjalli më kujtojt, kjo fjalli më kujtojt, me shumë jo. Vërdet e bukur, Zela. Po tani, me qenë se ju keni kohë që jetoni dhe veproni atje në Gjermani, në Hamburg, dhe besoj se gjuhën Shqipe nuk e keni harruar, por sa është e vështirë të shkruash, të mendosh në gjuhën Shqipe, duke marë parasysh se ju ndoshta në kohën më të madhe, shkak edhe i punës, angazhimeve, flisë një gjuhën Gjermana atje? Gjuhën Gjermanë është normal tash që e foli, se ma shumë se të dhjetë foli dhe Gjermanishtë, po normal edhe Shqipën, Shqipë foli dhe me familjen foli vetë në Shqipë, po e foli me dhe atë Shqipën që e kemi foli për shamull në fshatë. Me 13 vjetë e rëla në këtu në Gjermani, nuk kam pas shansën të zhvilloj Shqipën, po tash nuk është kurbon, atë e mësër tash dhe shtroj Shqipën. Po, tekste tash në punë në fundi shkruje dhe në gjuhën anglese. Se gjuhën anglese kom zhvillu edhe ato pak më mirë, edhe gjuhënanishtë nuk shkruje më shumë në gjuhën anglese, po ndoshta shkruje edhe vetë në gjuhën shqipe, nuk i dhjetë. Po, pra.
A jeni të hapur për bashkëpunim, për shembull, ndoshta ju ka rastisa, ju ka kërkuar dikush që t'ja shkruani një këngë, apo tani më e tutje pas lansimit të këtyre këngëve, do t'jeni edhe më e hapur? Do t'a shohim, do t'a pres. Nuk e di as vetë, është shumë rëndësi për mua t'jetë tekstit, këtë dhe më thënjet, muzika t'jetë e bukur, më përqej mua, më përqej mua, se muzika është gjithmonë e bukur, më varë prej disa gjëreve. Në regull. Ju të reguat pak më parë se bëni edhe punë të tjera. Pra muzikën në këtë rast e keni vetëm një pasion shumë të madhë. Por me çfarë merret Zela konkretisht? Cili është profesioni i saj? Në profesioni tash që merrem është dental hygienic, është i thonë anglisht të mjeku i dëndëve. Po. Dhe si po shkon puna? Mirë shumë. Dhe ato bëjmë një pasion të madhë. Dhe e më përqenë shumë. Por dy drejtime krejtësisht të kundur ta me njëra tjetërën, por besoj se kur të gërshetohen që të dyja, puna del edhe më e mirë. Po, shpesaj shumë. Zela, kush është ajo mbështetja më e madhe e juaja? Ajo se ai që është krahu juaj i djathtë, edhe në aspektin e muzikës që ju motivon vazhdimisht që të mos ndaleni, por edhe ju mbështet tutje për çdo plan që mund ta keni në fushën e muzikës, por jo vetëm. Mbështetjen shumë të madhe kam prej burrit tem, po edhe prej motrës tem, Afrodita Suka. Ajo edhe sot ushtroj pak me mua para intervistës. Ndihmon shumë, ajo është motër shumë e mirë. S'ka si motrat. Po, ashtu është. S'ka si familje. Ashtu është. Zela, unë ju falenderoj shumë për këta minuta që ndohet. Urojmë që kënga Eci të shkoj sa më mirë, të arrij klikimet shumë, të por në të njëjtën kohë të dëgjohet shumë, sepse është një këngë që realisht gjithë se cili mund t'a gjej vetën në të, dhe natyrisht se... E kishëm kërkej shqiptarë. Ashtu është. Dhe urojmë që këngë të tilla të na presin tutje nga ju dhe ne të kemi arsye edhe më shumë që të realizojmë biseda së bashku. Të falemderit shumë. Falemderit Zela shumë, ju përshëndes. Ju përshëndes, dhe unë.